Pleqtë tonë kanë punu me vneshtë. Ka 100 vjet po ma veç ma tepër. Sa lodhesh ti këta? Hiç, unë për veti jo, he. Jo ma gërbet se unë kisha bo me gërbet këtu me këtu në kom bo. Kom shu? Po e kom shu gërbetin 2000 për nonën e për babën. Qa, në, në. Ashta. Që, okej. A, kriva? Po, Jo në spis tani thënë gazetarja po pen alkohol. Ja, po që si ja veç i di më. Pështire si. Përshëndetje miqtë e mi nga ona Dea, rrugës për në Rahovec, unë dola në Opterush. E për çka njihet Rahoveci, njihet për kultivimin e rrushit. Për më shumë detaje, hajdeni me neve. Përshëndetje! Përshëndetje. Puna e mora e lodh. Ka pak. Qysh po kalon? Mirë. A je mirë? Mirë. Adeja. Adeja, Isaja. Isaja. Po. Qysh po kalon? Mirë. Bre. A je lodh? Valla ka pak. Me çka po mirresh? Po shumë duket të rrush është, ha? Po, rrush, rrush. Avazali është. Po. Po, avazali. Që sa i keni? Veni madh po duket. Ja, 50 orë është. Do të shikojmë te orë. 50 orë. Vneshtë. Se sa ku mirresh me kultivimin? Ta ma pleqtë kanë marrë, pleqtë tonë kanë punu me vneshtë. Ka 100 vjet po ma veç ma tepër. Po, shumë, ma shumë se 100 vjet. Po, ma shumë ka valla. Trashëgimi. Trashëgimi që shpatet e konë rrushë, që të shpatet e konë rrushë, të kemi atë pishë. Ke pjesa këne është e jotja? Po, tonë që qëto, është që tje, këto, bashkë djalit tashës është tu. I kur jemi me dojë, tani që të kemi marrë, është që një 25 orë, 30 orë që dhe janë. Sëllë ka të sëllë shtu, ka është pasuri, po, e madhe. Po, pasuri e madhe që, i kom ble këto, Pido me sa më dojës. Tash kemi qëtu vënë në 50 orë, kom qëtu me ledin jashtë. Kush po punon veç me bujqësi që po do kush i kemi shtallën e kajnë. Sa qysh është qysh funksionon kultivimi i rrushit? Mirë është, vjetuar mirë. Si vjet Kur kur pjekët këta me ardhë me amorda? Kur dush shtator. Me të parë shtator hajde lish me rrush. Sa dush, a? Sa dush po valla që dush. Ma shumë ma shumë me hajnë hallki si unë po qëto. Se nori ah. nori kanë pasha bukur. A shesni po kështu? Po, treg. Kjo i tregit do kemi edhe Smederev kemi një tregtar unë shtajo për Smederev kemi për raki. Për raki? Për raki rrush. A, ju të ju këni Rahovece, po, si a doni? Do të Rahoveci me vdeush, që tu do. Jo në spis tani thënë gazetarja po pen alkohol. Ja, po që si Rahoveci di më. Prishtinës si, a po Prishtinës si është? Bash Prishtinës si. Mirë. Bujanovc, mos njëri se ka dy dorë Prishtina Bujanovc është. Ja, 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 si jam. O boll ma me foli. Tregom qysh qysh do të me shtajtën e të provoj pak. Çfarë do të me bu me ta? Që, ka për vesh. A, që me ka pa? Po. Që të? A që në në mjetelit, në mjetelit, qa, në në A, që Që, okej. A, kriva? Po, Se maqina ka gjithë është një 5-6 vjetë. Po, kjo ka punë e lehtë, a? Po, po. A është e lehtë puna? Po, këtë kitë në pak ma zorë. Sa lodhesh ti këta? Hiç, unë për veti jo, he. Vneshtë, i mësuna ka një traditë. Vneshtët. Je, s'pritani, sa qatë rrugë me rrush, ju Rahovecit, nuk pritani hiç. Po që këta, po, po ma bëjnë ata fëmija me hek një vllakun, po hek vneshtët. Shumë pjekin, sikur shpia me prishë, prishët vneshtët si shpia. Si me prish një shpi po duket, a? Kur po të thujnë me hek. Me hek, po dhe. Shpia E, sa e ke po hajrin si punë, qa ke arrit me ndreq ti me kësaj pune? Vallaj, më para luftës po, mas luftës këtë pak. Se bëjnë e pse Qëre që është qëri shpia, qëre pa shpia po, po, paske. Po, mirë e ki. Sa ti bën ty qajo shpia e re që e ke? E, ma sa ka po kemi punu me bagera, me kamion, unë e kom shu gërbetin, për atë pleqve, në 2000-ën. Gërbet e kom? Sa të qëndru? Në 12 vjet. E vetë e ke bu, a? Vetë vjet me djem. Sa të bu? Pi gërbet? Po, gërbet. Jo, ma gërbet, se unë kisha bo me gërbet, këtu me këtu në kom bo. Kom shu, po, e kom shu gërbetin, 2000-ën për nonën e për babën. Baba më vdiq në 2007-ën. Tani ka pa, kom pru maqina e vulkanizerit, pi vulkanizerit kom dalë me bagia, rritën një vëlla e një dy djem. Edhe ja pe hajrin, po. Maru e me shpia me Super. Super, tokë, po të natë mirat po. To, tokë me ble ma herë, tash ka pak i me ble. Tash është shtrajtu për diçka shtrajtu? Që tu tash bëhet 5-6 mijë euro, që po thënë. 5-6 mijë euro. Na kemi marrë ka 1500 euro. S'to mi mi që të shohë këtë medjet. Me kënë kujdeseni këtë? Këtu kujdeseni veç me grua, vneshtët, a këtu kujdeseni me këta djemë, kujdeseni ka një ditë ju një moj me kamionë, me gaj kamionë, me bagera. Sa është e lodhshme puna që e bën? Sa e lodhshme kjo do veç tash sa bo më që me mëngjes ma herët dhe për flladi. Me qenë se ti tha, unë jam, jam lidh me këtë punë dhe të vjen zor, edhe me të Po, thonë jo vjen zor, na ka një traditë që një hek ishte. Është traditë. Traditë ma shumë që një Rrushe, A traditë. bona, s'bona, mi majt. A ke po kur të vet dikën në Rahovecit për çka një thonë po rrush. Marok i kemi, po tash nuk po bëjnë po askush, por në fokus kjo qeveri që ka dalë po jep. Se këtu ka kush i kish punu. Ti me kallzu në këtë që tu i kon 80 hektar janë hek. S'të kasti ka, i ka marrë shka ka bërë këtë ledine. E një ka një babë babgjysh. Shumë, shumë, shumë mirë. Faleminderit shumë. Ty faleminderit që nale. Kalofsh mirë. Faleminderit shumë. Punë të mbarë. Vallahi, gruja më ka dekë që 15 vjet. Me më thonë dikush, apo martue, sikur më ma shoh nonën, mu ka dukë, dikush thot, a, këto njëherë i kanë rreh gratë. I ka, e ka rreh qaj që jo konë i budall, i pamen. Më në buka luksi që thonë dikush, atë tension, as, as një si kom, hiç, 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 hiç. Se, vaj, qaj, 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 qaj. A, a t'ja vepi ka një banone. Banone? A po lodhësh të shumë ka lënë? Po, mu lodh, lodh na veç, sa bah kur që na, i s'lodhën. I s'lodhën? Po. Qashtu? Ty, veç qashtu, atë na këshëm lodh na. E në sa bah kur që na, i pushushëm sikur me konë i ri. E që sa kohë merresh me qëtë punë? Me qëtë punë, unë, pej se më ka falë Zoti, veç, veç edhe kum punu edhe në Ramiz Sadik. Po, të, të kjo kur kum punu në Ramiz Sadik, aja firma konë ndërtimta, e ndërtimtarisë, firma e madhe konë. Ta na na qitën pej pune, erdh lufta qështu, edhe, e mu kallzu edhe një seri. Po. A bën? U bën, hajde. 81-shën, krejt punëtorëve të Ramiz Sadikut u kum pri une, ma i pari n'demonstratë me shkue përkrahje e studentave jena konë. Po, une edhe më kanë kapë studenta, një grup studenta në durë më kanë çue, qështu pej menzë studenta të këtë të teatri, dhe në durë tyne. Tani, u, U dojke me shku më thonë dikush, milicisë janë konë atëherë milicia me, me t'armatosun, me slema, me pushtreja, me krejt, e udhën me na lëshue. Nuk gjetën asnjë njeri, me një student një më shkue, thanë, shko ti, Veç mos të thash jetën e api për popull se s'tutna. Ka patriota, ka gjin, gjin të mirë, edhe me shqiptor nuk i ka bota gjin të mirë. Edhe janë bëmirësa, po nimojnë fukarave, po marojnë shpia, e qështu. A po më tregon tash të pak të qysh është jeta këtu në fshat, Qysh kujdesesh për lopt, sa lop i ki? A, vallahi, në fshat, fshat po të kallzoj, qysh. Fshati, tash o koha, nuk o koha atëherit. Atë në kohë të moçme jemi marrë krejt me gjo, me tokë, qështu e kena pas. Tash ka ndryshu jeta, o, shkollimi, botën të ritë pe shkelin, botën pe din, kush jemi, bota po na njeh çfarë sportista jemi, çfarë gjinë shkollume, çfarë tona, me tona shkollimin, me tona të mirat. Sa lopë tha që i ki? I kom 11 edhe qështu dom, dom zeti moj qështu mrena. E, a i këqyr vetë a me naj kënd? Vetë i këqyri, vetë e bëj bukën, vetë jau hjeku plehën, sa moj, edhe vetë shkoj që tash në mal. Vallahi, gruja më ka dekë që 15 vjetë. Po. Sa u mërzita? Po u mërzita, boll se jetën me të e kum, e kum qu sa, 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 sa u kohën. Edhe, qashtu. E, a të ka shku menja u martua? Me më thonë dikush, apo martuesh. Valla sikur më ma shonë unë se na shqiptarët e kena tabiat s'do.